Përfaqësues të Kosovës dhe Serbisë debatuan sot në qytetin e ndarë të Mitrovicës mbi marrëdhëniet e ndërlikuara shqiptaro-serbe dhe rrugët e përmirësimit të tyre. Debatuesit janë pajtuar se në të mirë të dy popujve është shkrirja e marrëdhënieve ende të ngrira, por shfaqen dallime në mënyrën e trajtimit të shkaqeve që kanë sjell një gjendje të tillë. Nga Mitrovica, njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Përfaqësues të serbëve dhe shqiptarëve thanë të enden se marrëdhëniet ndërmjet të dy popujve ende janë pengjes së kaluarës dhe komunikimi ndërmjet tyre është rruga e përmirësimit të marrëdhënieve. Këtë koment u bën në konferencën mbi ndërtimin e marrëdhënieve shqiptaro-serbe e organizuar nga Radio Televizioni Mitrovica dhe Ambasada e Mbretërisë së Holandës. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, tha se të dyja palët duhet të shtojnë komunikimet në funksion të përmirësimit të marrëdhënieve ndërmjet tyre. Ne e kuptojmë gjithë një situatë reale. Në 2008-ën, kër e kemi shpallur pavarësinë e Kosovës, ka pasur një psikoz tillë frikës anë kënd Kosovës, aq sa UNHCR-i ka krijuar edhe projektin për refugjat nga ikja serbe. Edhe realisht nuk ka ndonjë ikje tillë. Shefi i zyrës serbe për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, tha se për të rregulluar marrëdhëniet shqiptaro-serbe duhet parë çështje në rënjet e saj. U korenu stvari leži nespremnost političkih elita. Në rënj ndodhet mosgatishmëria e elitave politike që opinionit të tyre publik në tërë këtë hapësirë të thonë se nuk ka jetë më të mirë as për serbet e as për shqiptarët, nëse nuk ka një shkrirje të marrëdhënieve ndërmjet tyre, tha ai, duke nënvizuar se as serbet e as shqiptarët nuk do të kenë sukses nëse nuk pajtohen. Zëvendës kryeministri i Kosovës Branimir Stojanovic tha se çështja për të cilën heshtet më shumë është ajo e përgjegjësisë për të tashmen e duhet biseduar edhe për të kaluarën. Ali mi smo oni koji se odlučujemo u sadašnjem vremenu, onome što se danas dešava. Por ne jemi ata që vendosim për të tashmen atë që ndodh tani, apo i shkilim dikujt të drejtat dhe cila është përgjegjësia jonë, dhe për këtë i takon popullit shumicë që të merren me shumë përgjegjësi, tha ai. Ndërsa Ilir Deda nga Lëvizja Vendosja tha se e kaluara është e pashmangshme në debatet mbi marrëdhënien ndërmjet dy popujve. Po vetë fakti që ne sot jemi në Mitrovicë dhe Mitrovica është qytet i ndarë, tregon që e kaluara nuk ka përfunduar për neve. 16 mas luftës, ne pasojat e asaj lufte janë pjesët të sotshmës dhe kështu e kaluara bëhet pjesët tashmës e edhe të ardhmës. Ndërsa Ramush Radina nga Alianca për Armërinë e Kosovës tha se rreziku më i madh për marrëdhëniet ndërmjet dy popujve është mungesa e qartësimit të tyre. Për bindjen time, po më vjen keq që tash i jap karakter tepër politik tryezhës, duhet më njoft Kosova e Serbia reciprokisht. Pra nuk bën me vanu njohim se vetvetiu krijojm shumë vakume, e cilat prodhojnë probleme ndoshta të paqena. Edhe dyshime, hezitime, paqartësi, që do të ishte shumë interes për këtë ekuilibër në Ballkanin tonë, mu vendos një herë. Serbia vazhdon të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës, ndërsa është përfshirë në një proces bisedimësh për normalizimin e marrëdhënieve sikur për përparim drejt integrimeve evropiane. Më 25 gusht palët arritën marrëveshje që siguroi një shkallë të gjerë autonomie për komunat me shumicë serbe të Kosovës, një proces që ka nxitur shumë reagime të partive politike opozitare, të cilat druajnë se kjo mund të çojë në federalizimin e Kosovës. Ata thonë se ndarjet e pushtetit në vija etnike vetëm sa mund të forcojnë ndarjet si ajo në qytetin e Mitrovicës, ku në veri dominojnë serbët ndërsa në jug shqiptarët. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Mitrovicë.